Si Ministri e Mbrojtjes, buxhetin që e thash më herët që është nda, është pikrisht është frytëzuar për kapacitete, për pajisje, për ushtarët, në armatim, në infrastrukturë të ndryshme, dhe nuk qëndron ajo. Normal që procedurat dhe gjithçka mund të jenë ato si thash prokurorimi, kohëzgjatja, këto tjera, por ato veç janë të kryera. Edhe qizmet, edhe uniforma, edhe shumë pajisit e tjera janë të siguruara. Dhe ne spaku do të kemë pak ndërgjegjën e pastër në të bisedohet në këtë form, si që janë deputetet në parlament, në opinion, për të iskenu të pavërtetat tila. Pa të deputetat të që thanë se ka ushtarët FSK-s që pas orarit të punës, ata që janë që nuk qëndrojnë 24/7 nga zermë, punojnë si taksist. A ka në Kosovë edhe ushtarë edhe taksist? Shiko, ne nuk e dim, mund të edhe të ketë. A është normali që ushtarit punoj edhe taksist pas orarit punës? Po shiko, ne din që ushtarët janë vullnetarë në punën ku punojnë. Po. Dhe ata kanë orarin prej orës 8 deri në ora 4. Ne nuk jemi përgjegjës pas orës 4 ushtarit çfarë bën, në kuptimin e asaj që po të bëj kesh, ne du të interesohemi se ushtari du të silet ku do mirë, nuk ban as ku pas asaj koha të silet kesh, e ka etiken me cilet, por, a punon shtëpit vetë, a punon dikun tjetër, apo siguron një pun tjetër, ne nuk mund të përcjellim atë situatë dhe të dim, por ka mundësi që njerëzit punon edhe një pun të dytë, por ne nuk e dim, dhe ne së paku shkem rastet tila të cilat do të shpërqëndronin, ose të ta përqëndronin vëmendin, ka shumë që të thuhet se ushtori këtu, ushtori këtu. Ushtorët e tonë paguën, kanë pagë të mirë, këtë majme, kanë uniformë, kanë ushqim, kanë transport, gjitha i kanë. Normal që mund të ketë ndonjëherë vështërsi, sepse ne kështu funksionon. Por nëse një ushtarë zëtrizyla punon pas orarit punës taksist, i bie që ati s'po i mjafton paga, që po e merë nga FSK-ja. Shiko, ne jemi të orientuar që të ngrisim pagën, për në ato paga i kemë. Në më thonë, si pas ligjit të fundit për pagën, e ato paga i kemë. Nuk kemë mundësi ne tashtë të bëjmë, ne edhim që qeveria ashtë në debatë se si të ngrisë ende koeficientin për ushtarin të ngrisë, por për momentin janë këto paga tashtë. Normal që dikush ka familje më të madhe, ka problematika më të shumëta dhe mund të ketë nevojë